Fal, ç'na çau karin edhe ky. Sa e mirë që shege mi shpirti me dy me bishtaleca e kom. Shife more shife Lanin ngeli duke gjuajtur për pillë n'mes shkollës po pasi qenë i rrezikshëm ti mor nan. A e ke ngju atë kongën ti gjuje pillën e motrës gjuje gjuje jo ti arin jom tropojan. Jom tropojan se natyra na ka bo gjall jom tropojan edhe hasmit ne i danim ban jom tropojan se kështu t'eshti zoti. O Lymo, hajde shife ça ka hudh ajo që qive dje ke masazhet, hajde ta ka hudh tuke gazeta shkollës që kur bo seks ti ke qef të të fusi gishtin n'byth. Ha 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 more Lym po ti dashke kar për vete more djal ha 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 ha. Shife më shife. Nuk i dhash lekët kurvës pranaj e ka shkrujt kët lajmin. Po ti fol mër turi kar fol se për i moment menova se kishte vazhdu të të pëlqete kari thash qia modrën na iku shoku për lesh vazhdoi t'i pëlqej gishtat nëpër byth hajde Lymi hajde. Me këm ngatërro ti more se ta shiva dashnoren para syve. Po unë s'kam dashnore me Lymo. O Lymi, paske vazhduar t'i biesh klarinetës me byth ti çfarë bën kshu?